Sezoni i ligjave të pranverës nis në prill dhe përfundon në fund të qershorit për frekuentuesit e ujërave termale në Peshkopi. Por pronarët e hoteleve tregojnë se nuk kanë patur asnjë vizitor apo pacient që të frekuentojë ligjat. Janë mbi 30 hotele dhe rreth 200 shtëpi pritëse të cilat e kanë të lidhur jetën me turizmin. Në kohë normale në sezonin e pranverës ligjat e Peshkopis i frekuentojnë rreth 15.000 vizitor, ndërsa ky sezon dështoi totalisht. Një pjesë e mirë e hoteleve nuk kanë përfituar asgjë nga paketat ndihmëse të qeverisë, edhe ato që kanë përfituar nga një apo dy paga punëtorësh, sërish pronarët nuk kanë përfituar asgjë. Por presim që të lehtësohen pak më shumë transporti publik, masat në kufin e Maqedonisë, Kosovës, sepse ne kemi shumë pacient nga Kosova dhe Maqedonia që e frekuentojnë këtë zonë. Sezoni i parë i ligjave në qytetin e Peshkopisë ka përfunduar totalisht. Ka pasur humje të mëdha, siç dihet nga pandemia COVID-19. Ne si biznese shpresojmë që sezoni i dytë që është më kulmanti për ne, jo vetëm për ne, por edhe për qytetin e Peshkopisë, sezoni i vjeshtës të jetë i rihapur, që ne të punojmë sa do pak, sepse këtu vinë një dihet moshe të tretë dhe janë të gjithë, dikush është i friksuar, dikush është i smur. Ne presim që të kenë masa sa më të lehta për ne si biznese, po ashtu edhe për pacientët, sepse edhe ata janë të smur këtu vjet, siç dihet për kurim. Si operator turistik, ne kemi marrë pagën e luftës, nuk mund të them që se kemi marrë, por nuk është i mjaftueshme një pagë luftës, sepse ne nuk kemi por një pagë luftës për mbijetes. Ne duhet, biznesi ka kostë, dihet si gjithë, ka taksa, ka drita, ka punojnë, sepse dhe punojnësit duhet paguar, pa çka ke, po s'ke punë. E normalisht po spat funksion biznesi, kurët, çdo gjë. Blokimi i transportit ka bërë që pacientët të paguajnë bileta disa herë më të shtrenjta deri në 20.000 lekë të vjetra për person nga Kanza në Dibër. Më shka 3 ditë që kam marrë, tani në Bureli, këshu në Kanza, më falë, se Bureli kam pionë, kam shku në Kanza, në Kanza kam marrë këto. Dhe shoferët më kanë kërku 20.000 lekë, 20.000 lekë më arë të Kanza. Dhe pa autobuse që në sluhu, janë dhe shoferët si kanë të linjat, janë me licensat vogla, po janë me morë një njëri i dy. Ne me plakët sa me mëzim kanë vunë makinë, me plakët, sa me mëzim kanë vunë makinë. Atëre pra kjo blokimi i tilë, unë kom menim që po në varfronë më shumë. Personalisht e thamë, po e varfronë poplin shumë. Në një kohë që fajsonet atje në Komës, shko autobuzi 50 veti i merë, i futë atje këtë kucaria. Ku vje puna, autobuzat asë me shku në Komës në Tiranë, një pas pria që je me ardhë Burrell ose me ardhë tunë, asë një linë nuk kemi. Mendoj që të habet transporti publik, po të e bënë e sabë, lisën dhe për Shkopisë, kur kë marrë, se u ka 10 vjetë se vikto, kur kë marrë qëra vjetë që du, këj ka pas këza njërës, sët ka, jam veti 4 shtu kërushu, s'ka qeter, 4 vetë, unë me plaket është 1 qeter, atë e, është gatuj për mund kjo është zhërof. Në kërëti, ose bjeri kretë, i shumë vetë, beshe, nga rrethet për nërë, jo është. Jo, jo, asë një, asë në Berditë, asë në Lezhës, që gjarë vjetë e karar prisa të rime të Lezhës e prish këtëre e që du. Së e tasë ja, tak, kanar dy Kosovarë, që të po, i kom po 2.000 venë, 2.000 venë. Mbyllje e kufive dhe transportit publik është një goditje e rëndë për bizneset që janë në shërbim të turizmit balnear. Ata kërkojnë të rihapen kufin dhe transporti publik, pasi nëse nuk hapen janë të gjithë të falimentuar.